Jemi rikthyer në studio, kemi ndjekur disa prangjarjeve kryesore të aktualitetit. Tani rikthehemi së bashku me kolegen Adelina Unuzi për Infoklabin. Mirëmëngjes Adelina. Mirëmëngjes Viola. Mirë se të gjej edhe këtë ditë që duket se ka nisur me pak shi edhe me një atmosferë mbase paksa të trishtë se kishim edhe ndeshjen ditën e djeshme që me sa duket na trishtoi pak, por ne vazhdojmë edhe ajo që mua po përmendja sepse trishtohem akoma më shumë sa herë që por e përmend. Por nuk kemi shumë dëshirë ti përmendim humbjet. Humbjet janë më së zakonshme dhe ne duhet ta duam skuadrën tonë kombëtare, edhe në rastet e humbjes dhe jo vetëm atëherë kur triumfojmë, mbase kjo është një mënyrë e mirë për ta kaluar edhe për ta kaluar. Po mua më bën shumë përshtypje që përgjatë gjithë herëve që ka ndeshje, të gjithë janë aty duke vestuar, edhe duke dhënë një mbështetje të jashtëzakonshme sa edhe trajner apo kushdo tjetër që mund të jetë nga skuadra të ndryshme, u bën shumë habi kjo tifozërie shqiptarëve, kështu që sa mirë që e duam vendin tonë akoma më shumë në të tilla raste. Edhe sot do flasim për rëmujën. Për rëmujën, me që nisi kështu rëmujshëm kjo mëngjes, por në fakt është një rëmujë që jam e sigurt që gjithsecilit prej nesh mund të ketë penguar në një moment të caktuar. Mua vazhdon të pengoj ende. Sepse e di për çfarë do të flasës, edhe e kuptoj fare mirë, po nuk e dija që ishte ky shpjegimi që të cilin ti do ta japësh edhe për gjithë fletarët që e ndjekin. Pikërisht, dhe jam e sigurt që problemin tënd nuk e ke vetëm, por janë shumë persona të tjerë që shqetësohen nga kjo gjë. Bëhet fjalë për rastet kur në laptopët tanë, në telefonët tanë, del gjithmonë që memoria është plot, pra është një rëmuj me të gjithë emailet që mund të kemi, me të gjitha fotografitë, videot dhe duhet që gjithë kohës nëse vendosim të shtojmë diçka të re, pyet nëse duhet të fshim diçka tjetër në mënyrë që të pranojë edhe këtë gjë. Kjo është një nga problematikat më të shumta që na streson në mënyrë të frikshme dhe këtë nuk është se e kemi vënë në re vetë ne, por kanë qenë studiues të shumtë, psikolog klinik që e kanë treguar këtë sipas studimeve të tyre dhe tregojnë që shkakton një stres të jashtëzakonshëm pikërisht kjo rëmuj. Kështu që në rastet kur mendon se je stresuar edhe nuk po gjen arsyen, duhet kontrollosh patjetër telefonin dhe të shikosh se çfarë po ndodh dhe çfarë rëmuje është pikërisht aty. Po her pas here shumë e kanë gjetur si zgjidhje dhe arrin të blejnë memorie të tjera kështu dhe bëjnë pagesa mujore. Por megjithatë është një problematikë shumë që e hasin të gjithë dhe në diskutime të ndryshme her pas here nuk arrit të shkarkoj dot këtë sepse këtë material sepse kam një rrëmuj të madhe pikërisht aty, por her pas here mundohemi që të krijojmë edhe hapësirë për të shtuar kontakte të reja, por në të njëjtën kohë edhe për të paksuar këto probleme që mund të shkaktojnë në psikologjinë tonë. Dhe në fakt ajo çfarë vlen të thuhen, ndoshta ne mund ta kemi parë thjesht si diçka kështu, një rrëmuj në telefonin ton apo në të gjitha mjetet tona elektronike. Është e rëndësishme të thuhet që psikologët edhe studiuesit e kanë çrregulluar, e kanë konsideruar një çrregullim, kështu që ndoshta nëse ju e gjeni veten në një kaos total, është momenti sepse jo të merrni edhe ndihmë, sikurse po ndodh në shumë vende të tjera. Për ta marrë më seriozisht. Është vlerësuar se rreth 3% deri në 5% e popullsisë globale, pra rreth 8 milion deri në 12 milion njerëz në Shtetet e Bashkuara, vuajnë nga çrregullimi i rrëmujës që mund të ndodhet pikërisht në këtë botën digjitale. Dhe është një numër i konsiderueshëm dhe shqetësues në fakt, ajsa psikologë të ndryshëm edhe ekspertë të fushës janë munduar dhe po tentojnë të gjejnë mënyra për t'i ndihmuar edhe për të përshtatur sa më shumë, sepse është e frikshme në një farë forme që tashmë rrëmuja që na shqetëson edhe na shkakton stres ndodhet pikërisht në këtë hapësirë që supozohet na ndihmoj për më shumë. Uroj që askush mos të mos ta shoh asnjëherë telefonin tim në gjendje. Po, të kaloj pak këto fotot, jo, nuk kam memorie të të shih disa të tjera, po është vërtet shqetësuese dhe po punohet fort për të gjetur metoda alternative, siç janë edhe blerja e paketave të tjera për të krijuar hapësirë boshe, por në të njëjtën kohë edhe një farë ndërgjegjësimi për të fshirë gjithçka që nuk na duhet, sepse për shumë persona i mbajmë nëse në një moment tjetër mund të na nevojitem, po megjithatë duhet t'i japim fund këtij kaosi që ne ndjejmë sa herë telefoni jonë është i mbushur plot dhe nuk arrin të pranojmë materialet të tjera. Dhe tani do të shkojmë tek një nga shqitjet më të mëdha në gjithë historinë e ankandeve. Besoj që pamjet janë të njohura për këdo që e shohin në këto momente. Bëhet fjalë për një orë xhepi prej ari që u dha kapitenit britanik të Anies, i cili shpëtoi më shumë se 700 pasagjerë nga Titaniku, e cila është shitur në ankand për një rekord prej 1.56 milion pound, ose përkthyer ndryshe në dollar amerikan, 1.97 milion dollar. Ora gurm dhe duket sikur pretendojnë dhe shpresojnë për një fund tjetër në momentin që të gjithë patjetër që nuk edhe Jack në rrjetet sociale vazhdon edhe bëhet një rrëmuj e madhe. Dhe ushit për një vlerë të konsiderueshme, ushit vërtet për një vlerë të konsiderueshme, njësoj sikur se ka ndodhur në fakt edhe me këtë orë, e cila
vlen të thuhet se ka një narrativ mjaft interesant edhe me vlerë, sepse Sir Arthur ndryshoi kursin e Karpathia, anijes që ai po drejtonte, e cila ishte në rrugën e saj nga New Yorku për në Evropë, pas një operatori i anijes mori thirrjen e shqetësimit. Kemi goditur Akullnajën e Jani me njëherë, dhe me njëherë drejtuesi i anijes u vendos në aksion për të ndihmuar pikërisht anijen e cila ishte duke u përmbytur dhe duke shkaktuar kështu një numër të lartë viktimash. Ndërkohë, nëse shkojmë pak tek prezantimi i orës, kjo nuk është e parashitje që bëhet nga Titaniku, unë përmenda pak më herët atë drasën e famshme, megjithatë, nëse flasim për rekorde, më i hershmi i kujtimeve të Titanikut është vendosur në prill, kur një orë xhepi prej ari, e nxjerr nga trupi i zotit Astor, u shit për 1.75 milion funte në të njëjtën shtëpi. Ende duan të blejnë edhe duan të kenë kështu një farë historie që u vendoset tyre pas, por me një vlerë krejtësisht të jashtëzakonshme që gjithë secili do i bënte përshtypje dhe vazhdojnë të kenë interes, sidomos për temën aktuale që ne sapo diskutuam, që vazhdon edhe diskutohet, vazhdon dhe të jetë si një nga ngjarjet që ka ndodhur dje në të njëjtën kohë, edhe nëse e kthejmë në kinematografi, sërish diskutohet dhe shikohet, ndiqet, të ardhurat vazhdojnë edhe shkojnë për këtë prodhim kinematografik, sepse vazhdon edhe ndiqet në masë. Dhe tani do të shkojmë tek një raport që na flet për vendet më të sigurta për të udhëtuar. Me ardhjen e pandemisë, të gjithë duket se kanë një dëshirë shumë të madhe pas pandemike për të udhëtuar e për të njohur destinacione të reja, kanë një perceptim ndryshe për jetën, po jo të gjithë kanë një grup miqë që mund të udhëtojë gjatë gjithë kohës, sepse mund të jenë të zënë, kanë angazhime, kanë detyra të ndryshme që i mbajnë gjatë gjithë kohës aty të stacionuar, kështu që duhet të dini një listë të vendeve më të sigurta për të udhëtuar solo, për të udhëtuar vetëm. Në rrjetet sociale her pas here kemi parë që sa e vështirë është të mbledhësh një grup miq apo qoftë edhe familjarësh për të bërë bashkë dhe për të udhëtuar. Rrjedhimisht kanë dalë metoda të tjera, të reja duhet thëm, por që janë shumë të thjeshta sepse kanë vendosur të udhëtojnë vetëm. Sipas disa studimeve që janë bërë, kanë dalë edhe raport se rreth 50% e njerëzve e kanë në plan të bëjë një udhtim vetëm deri në fund të vitit. E keti një plan? Ende po fillova ta mendoja, pasi lexova këtë lajm, thash ta mendoj edhe të tentoj të bëj një udhtim kështu vetëm, po her pas here këtë e kanë sugjeruar edhe psikologët të ndryshëm, sepse e konsiderojnë si një terapi goxha të mirë për të marrë kështu të gjitha energjitë për të rikarikuar dhe për të rikthyer sërish, por kjo patjetër ka bërë shumë përshtypje, numri i lartë dhe përqindja që tregon se sa persona kanë vendosur kështu për të udhëtuar vetëm, sepse janë 50% që janë një numër goxha i konsiderueshëm, por ashtu siç edhe ti Viola po e thoje pak më parë, është pikërisht edhe për shkak të kohës, se her pas here është e vështirë për të përshtatur një periudhë të caktuar kur grupi shoqëror arrin të ketë pushimet edhe periudhën e luksit për t'i dhënë vetes një udhtim, kështu që kanë vendosur të udhtojnë vetëm. Ndërkohë ne duam të dimë se cilat janë këto vende që janë më të sigurta, sepse her pas here një nga problematikat e shumta dhe frikrat që i shoqëron individët që vendosin të udhtojnë vetëm janë siguria. Kështu që ne duam t'i përmendim një pas një, në të njëjtën kohë janë edhe vende që duket se kanë ofruar edhe çmime paksa më të përballueshme nëse janë vetëm, sepse e mira tjetër e të shkuarit dhe të udhëtuarit në grup përse ndajnë dhe shpenzimet. Ndryshe nga rast nuk mundesh, kështu që detyrimisht duhet gjesh destinacione më të lira dhe më të leverdishme sa i përket të paktën kostove të akomodimit, ushqimit apo diçka tjetër, dhe unë me zor po presi ta tregosh se cilat janë këto vende të përcaktuara nga Kajakën Open Table, që ka ndërmarrë pikërisht një studim për të përcaktuar 10 vendet më të mira për të vizituar nga një solo traveler. Janë 10 vende në fakt, Viola, që kombinojnë më së miri sigurinë edhe çmimet e favorshme për të udhëtuar vetëm, dhe në krye të listës qëndron Berlini. Unë nuk e di pse surprizohem paksa për Berlinin që qëndron në krye të listës, por megjithatë kemi parë që her pas here turistët e duan dhe vendosin të udhëtojnë pikërisht në këtë zonë, në çdo stin, sepse duan ta provojnë dhe ta shijojnë në të gjitha format. Më pas qëndron Vancouver, Montreal qëndron i treti, Parisi nuk ishte si të mungon të kësaj liste, dhe pse her pas herë ne jemi mësuar që Parisi t'ja ta shojmë dashurisë dhe ndarje së këtij destinacioni me njerëz të zemrës. Mbase dikush po kërkon një dashuri të re dhe mund të shkojë në Paris, pse jo? Edhe kjo që ndron, pra shkoj sa njihet si destinacioni dashurisë, kur kanë menduar për terapinë mund të kenë menduar edhe për këtë pjesë. Më pas në vendin e 5 që ndron Milano, kemi Dublin, Toronto, Dubai, gjithashtu që dihet që është një nga vendet më të sigurta, dhe her pas here edhe parajykohet për shkak të jetës së luksit që ka,
ka, por në të njëjtën kohë, nëse flasim për çmimet pikërisht në këtë destinacion dëshiroja të ndalesha sepse ka paketa të ndryshme që duket se janë goxha më të favorshme për të shkuar edhe për të thuar për ta pasur eksperiencën e plot. Ne kemi parë edhe nga miqë që kemi pasur këtu në studio që kanë treguar se është pikërisht ky një destinacion që nuk është dashi kushtueshëm sa flitet, dashi paprekshëm, kështu që është një destinacion për të shkuar edhe për të thuar vetëm për të gjetur kështu çmime që mund t'i përshtaten, por në të njëjtën kohë edhe një siguri të jashtëzakonshme që duhet thënë se duhet të marr shembull. Ka edhe video të shumta në rrjetet sociale që vendosin çanta dhe më pas kthehen kohë më vonë e shikojnë që askush nuk i ka prekur, kështu që është vendi i duhur. Do ishte siguria që do donim të gjithë patjetër, megjithatë, duket se thuajse në të gjitha këto vende që ne i përmendëm, nga Berlini e deri tani që kemi shkuar në vendin e 8 të listës Dubai, pjesa më e madhe janë padyshim të sigurta, edhe me nivele të larta të përgjegjësisë sociale dhe komunikimit mbi të gjitha, sepse kanë përshtypjen edhe ajo është një pikë kyçe pritja nga qytetarët vendas për turistët e huaj. Mexico City është i nënti që gjithashtu njihet si një vend mikpritës për të gjithë turistët që vendosin për të shkuar edhe për të thuar atje, duke se japin komoditetin më të mirë për të qëndruar edhe një formë që mbase nuk ishin mësuar deri në atë moment, dhe më pas jemi me Londrën që qëndron e 10-ta në këtë listë, por mbetet një nga destinacionet që duhet frekuentuar edhe në këtë formë, edhe vetëm, edhe me një buxhet të caktuar, kështu që nëse duam të nisim udhëtimin vetëm dhe nëse i shtohemi asaj 50% që deri më tani ishte treguar se duan të udhtojnë kështu në një formë ndryshe dhe për të relaksuar sa më mirë, këto janë vendet nga ku mund ta nisim për të kombinuar më së miri çmimet e konsiderueshme në të njëjtën kohë sigurinë që na duhet në çdo kohë dhe pa harruar edhe mikpritjen e vendasve që me sa duket do na shoqëroj përgjatë gjithë kohës në momentin që shkojmë atje. Po nëse doni mikpritje, mikpritje ashtu siç duhet, keni Shqipërinë gjithmonë dhe ka kaq shumë vende ende të pazbuluara kjo Shqipëria jone vogël sa që kam përshtypjen çdo ditë do të ishte një surprizë dhe do na jepte mundësi të eksploronim destinacione të reja dhe të merrnim eksperienca. Pika jone e fortë. Pika jone e fortë. Dhe tani e mbyllim kështu me infoklabin për të ndalur te këndi i Adelinës që besoj edhe në mëngjesin e sotëm do të na sjell shumë çka për të treguar që nga historitë frymëzuese deri tek personazhet interesante që shoqërojnë në hapësirën e intervistës, kështu që unë ju ftoj ta ndiqni.